Mirëmëngjes. Mirëmëngjesi. Rima nuk ishte aq keq, tek e fundit e prisha pak. Tek e fundit. Tek e fundit. Jetoj me rezin e një. E ka nisur me këngë sot Ermali. E ka nisur me këngë e me valle. Si do të vazhdoje, si do të vazhdoje? Jetoj me rezin e një qytet dhe shihemi çdo mëngjes. Çdo mëngjes po. Dhe sa shpesh shihemi. Çdo mëngjes. Në fakt jo nuk ishit, unë ju ndoqa isha këtu me këngën. Me Vjosa do të më kishit pyetur mua sepse gjeografia, origjinën e kam nga Vjosa. Oh, hajde. Na thuaj. Por sot do na tregosh se çfarë presim nga moti. Nga moti, po patjetër, për të jemi edhe këtu bashkë. Dhe një përshëndetje, mirëmëngjes për të gjithë teleshikuesit. Jemi në valët e jemi në kanalin e parë të televizionit shqiptar për të informuar si do të vijojnë kushtet atmosferike, siç e kam theksuar. Priten shumë rreshe shiu të paktë nga dita e nesërme e në vijim për shkak të një cikloni i cili tashmë ka përfshirë pjesën e Europës dhe do të jap rreshe shiu të vrullshme edhe në vendin tonë, por bëjmë një analizë të shpejtë pra vihet e qartë kjo qendra ciklonike tashmë po zhvendoset gjatë natës kaloi një front mbi vendin tonë, në këto momente po zhvendoset drejt juglindjes së Europës dhe kemi një përmirësim të përkohshëm. Në këto momente kemi vranësira dhe kthjellime në pjesën perëndimore, rreshtet e pakta shiu në këto momente janë në zonën e Shkodrës, të Lezhës, por edhe në juglindje të vendit. Gjatë drekës, pra do të kemi një pauzë, më tepër do të jemi me kthjellime dhe vranësira, dhe të gjitha ata që na dëgjojnë në këto momente nuk është e nevojshme pjesa qendrore të marrin çadër me vete, pasi do të kemi përmirësim të përkohshëm, do të mbetet të mjegulla dhe rreshtet të izoluara të pakta në skajet më juglindore të territorit të Shqipërisë. Për sa i përket temperaturave, edhe sot vijojnë të mbeten të larta në mëngjes, janë regjistruar 10-11 gradë në veri deri në 16 gradë në Bregdet, por gjatë drekës do të fillojë të kemi një rënje, do të ndihet ky ajër më i freskët nga pjesa e Atlantikut, në zonat malore kryesisht do ndihet më tepër, nuk do t'i kalojnë në 18 gradë, maksimumi sot do të jetë 23 në pjesën qendrore. Për sa i përket Kosovës, edhe në Kosovë tashmë kemi gjatë natës kaluan disa rreshe shiu, në këto momente kemi mjegull në një pjesë të mirë të Kosovës, vranësira, gjatë ditës do të ketë kthjellime, nuk do të mungojnë rreshe, të pakta por më tepër do të ketë një përmirësim të përkohshëm edhe në Kosovë. Temperaturat të mbeten në nivele të larta për periudhën përmesatare ku ndodhemi, 10-12 gradë në mëngjes, gjatë drekës do të arrin vlerën rreth 20 gradë. Ndërsa nesër dita e premte pritet kjo qendra ciklonike do të përfshijë gjithë vendin tonë. Pjesa e parë ditës do të jetë me vranësira dhe rreshtje të pakta, por pas dite rreshtet e shiut do të jenë me stuhi, thuajse do të shtrirë të gjithë vendin. Fillimisht në veri perëndim, zonë qendrore, por edhe jugu vendit edhe kryeqyteti, pas dite deri në mbrëmje, sigurisht do të shkaktojë dhe problematika, pasi rreshtjet do të jenë të vazhdueshme, do të na shoqërojnë deri në orët e para të ditës së shtunë, por të gjitha do t'i themi nëse detajet për fundjavë, pasi edhe shtunë dhe dita e diel, i gjithë vendi do të përfshihet nga stuhit, erë të vrullshme, rreshtje me intensitet të cilat ato sigurisht do shkaktojnë dhe problematika për mbytje në këto zonat kur her pasere janë le të themi zonat e nxehta, mund të quajmë të lidhur me klimën, Shkodër, Lezhë, kryeqyteti po dhe Durrësi, Vlora kryesisht, pasi pritet edhe jugu vendit të ketë rreshtje intensive gjatë ditës së shtunë dhe të kalojë këto le të themi këtë lloj situate. Pra, këtë javën e parë do të kemi këtë ndjesinë e vjeshtës, le të themi. Po, mund të themi që le të themi ose po përpiqemi të kuptojmë të dëshirojmë që dimri është duke ardhur apo e nuk ka gjë ende në horizont. Se duket sikur po shtyn kjo koha e ngrohtë, po fakt është e vërtet, edhe ky nëntor, edhe pse kjo javë do të kemi këtë ndjesinë, le të themi po kthehet në një regjim klimatik normal, vjeshta dhe temperatura do të zbresin, por nëntori në vimsi do të ketë temperatura ende të larta. Pra ashtu. Janë mbi 20 gradë, do të thotë që janë mbi mesataren e periudhës. Duket se do të kemi edhe një dimër më të ngrohtë, por do shohim kur do të na vi ky ftohtë apo bora, të cilët të gjithë me na pëlqen sëmos në kryeqytet, sëmos në kryeqytet. Mirë Zerta, ne të falenderojmë shumë për sot, edhe do të shihemi nesër. Faleminderit, të vazhdim të mbar të emisionit tuaj. Edhe vetëm misionit që kemi. Ditë të mbar. Faleminderit.